Bismillahirrahmanirrahim, të dashur dhe shtrajt. Gjatë këtyre dy ditëve të fundit, po lexoj dhe po shoh, po ndjek statuset edhe shënimet edhe shkrimet e disa besimtarëve, e qytetarëve, të cilët reagojnë të revoltuar nga një deklaratë, një opinionisti në lidhje me faljen e motrave tona në sheshin e Elbasanit. Në fakt kjo më sjell në hatër një ngjarje këtu është shumë shekuj më përpara. Kur një person, një cytës i takamit të këtyre që flasin dhe propagandojnë kundër islamit dhe muslimanëve, ndaloi një dijetar të famshëm dhe e pyeti duke u tallur me të. I tha hoxhi i nderuar, duhet të bëj një pyetje. I tha urdhë patjetër. I tha kush është më i pastër? A bishti i qenit tim, apo mjekra jote? Edhe hoxha ju përgjigj duke i thanë, nëse mjekra ime do tjetë në gjennet, pasha Allahun ashtë ma e pasër se sa bishti i qenit tam. E nëse mjekra ime do tjetë në gjennem, pasha Allahun, bishti i qenit tam ashtë ma i pasër se mjekra ime. Edhe mbyllet kapitulli. Të dashurit e mi, unë mendoj se ne kemi nevoj të me një hershme që të qlirohemi nga komplekse, që këto propaganda të qëthurura, të pandershme, të pamoralshme, të këtyre 30 viteve nga opinionist, gazetar, politikan, njerëz me pushtet, por jo vetëm, kundër islamit dhe muslimanëve, kanë arrit që të kenë këte efekt, dhe të bëjnë komunitetin matë madhë fetar në vend, ose një pjesë të besimtarve, që të kompleksohen. Ky tha, a i tha, këte e ndalunë, atë e ndalun, ajo me hijab nuk pranohet në një supermarket, kjo me hijab nuk pranohet në shkoll, kjo me mjekër etiketohet për kështu, a i ashtu. Këta që falen në sheshk, ata që falen u pushtu në sheshet, u derdhe në sheshet, kjo nuk ka Shqipëria që dum, kjo, a, subhanallah. Dhe ne të kompleksohemi? Jo, nuk duhet me u kompleksu. Nuk duhet me u kompleksu. Ne duhet me dal nga bataku i komplekseve, por ne duhet të menduhe dhe me pase si me e dëshmu këte islam në mënyrën ma të mirë të mundshme, mështetur në urtësinë e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe misionin e tij që ishte mëshirë për gjithësinë. A nuk është lëndu pejgamberi alayhi salatu wasalam? A nuk është shah? A nuk është fy? A nuk është fy Kurani? A nuk ka përpjekje për ta denigru Kuranin në të gjallë të pejgamberit alayhi salatu wasalam? Në të gjallë të sahabeve ma të mëdhenj, e kështu më radhë, po, e ka me pas e nditën e fundit, edhe, ne nuk duhet me undalë, sa herë që një opinionist me pantalonat të shqyra, apo me kravat, që flet një fjalë për qartë këtu, a një tjetër atje, nuk duhet me undalë gjithmonë, edhe me marë në analizë këte, edhe me sulmu e tjere tjere. Po shë Allah, unë po jo them me zemër, që këti zotëris e shumë të tjerë, unë lutë me zemër që Allahu Azza wa Jalla ti udhëzoj drejt ma të mirës në jetë, edhe jam i bindur se ka me nëllë kjo, sepse e du me zemër, sepse zemrat janë në dorën e Zotit, dhe ne nuk e dim se ai që sot të duket si armiku ma i madh i fesë, nesër mund të bëhet një ndër mbrojtësit dhe përhapësit ma të nderuar të fesë. A nuk ka në të gjallë të pejgamberit alayhi salatu wasalam njerëz që ishin armisht e tij ma të betum, dhe u banë nër sahabe të matë më dhej, edhe emrat të cilët ne i përmendim sot me admirimin matë madhe, edhe me respektin dhe dashnin matë madhe, do të më thoni ju kush? Po Hazreti Omeri? Po Hazreti Khalid ibn al-Walid? I lam këto dy emrat të më dhej dhe këto zotërit në rumë. Ebu Sufjani? A nuk ishte kundërshtar dhe armik i pejgamberit alayhi salatu wasalam deri në momentin e fundit të jetës së tij, deri në momentin e prag qlirimit të Mekës, mirë po, u ba musliman, dhe u këthyë në një mbrojtës dhe një përhapës të kësa i thire të mandushme islame, që do të thotë të dashrit e mi, se ne kemi nevoj të kuptojmë drejt dhe thell një fjalë të madhe të sahabiut Abdullah ibn Mesud, i cili thotë, ndoshta, një gjuna, i cili trashëgon për ullje edhe pendim edhe thyrit e zemrës të ki Zoti, është ma i vlefshëm, edhe ma i dobishëm, edhe ma e pozit,
se sa një adhurim i cili të trashëgon mende madhështi edhe një krenari falso në zemrën të Zotit. Pra kemi nevojë ne si musliman nga pozita e fetarit me u qliru paksa dhe me u qtendos paksa. Unë si besimtar nuk duhet kem alergji nga ju besimtari, por kundër si duhet kem mëshirë për atë. Ti si vajzë e re apo si zonjë nderuar me hijab, nuk duhesh me një veten tënde gjithmonë të izoluar, të kompleksuar se të gjithë po shohin ty, të gjithë po shohin se si flet ti, si komunikon ti, si ec ti, si e vesh ti. Po lirë bre njerëzit edhe vazhdo jetën tënde normalisht, por asesi ti nuk duhesh me pranu dhe me i leju vetes që nga pozita e hijabit tënd me i pa tjerë sikur janë poshtë teje. Jo. Jo. Meseleja nuk lidhet as me hijabin tënd, as me qalmen e gjyben time, as me mjekrën time, as ma të gjatë e ma të shkurë se mjekra ime. Meseleja lidhet ma çfarë kemi në zemër dhe me marrëdhënien që kemi me Zotin e gjithësisë dhe mënyrën se si ne e prezantojmë dhe e përhapim dhe e dëshmojmë fetarizmin ton ditë pas dite, moment pas momenti, edhe me kundërshtarët tanë. Nuk e harroj një herë një bashkëmoshatari jemi, edhe mendoj se në kujtesën time mund të kemë pas shok fëminie, dhe më thanë, kemi kënë në një shkollë. Ishim duke esë një ditë dhe ai kishte pi dhe ishte krejtësisht i dehur. Edhe unal duke më folë, duke më përshnet. Edhe unë i folë me shumë dashamirësia ti, edhe niva një dhime shumë të madhe në zemër për gjendjen e ti. Mirë po më tha një fjalë e cila edhe sot e kësaj dite me tingullon sa herë që kalojnë atë rrugë, apo sa herë që mund të shikoj prej larkë. A më falë Zoti mu? A më falë Zoti mu? Subhanallah. Po pa tjetër që e falë Zoti atë. Pa tjetër që e falë Zoti atë. Dhe unë jam i bindun se gjithë se cili për neshtë dashurit e mi ka nevoj me u qliru paksa nga ideja se unë jam besimtar, se falem, edhe se kam agjëruar Ramazanin të unë qëndoj mi kret botën. Dhe kret i kam poshtë. Dhe kret çdo gjë që bajnë, duhet të shikoj me nënçmim, jo, për kundrazi. Duhet të shikoj veten time me nënçmim, dhe kur dëgjoj një opinionist, a një person që flet për qartë, njësoj si ai i dehuri që ecë në rrugë, duhet të kem një dhimbje të madhe në zemër për të, dhe duhet të pyes veten time se unë çfarë kam bërë për fenë time, dhe unë si individ dhe si bashkësi, dhe si komunitet vlerash, sa jemi përpjekme e dëshmu këtë fetarizëm, edhe për te kalepit të faljes e namazit, apo agjerimit, apo sofrës e iftarit. Sa e dëshmojmë ne fejën tonë, moralin e fejës tonë, në tregti, në ekonomi, në biznes, në kultur, në art, në shkrimet tona, në konferenca, në universitete, në politik, në çdo fushë dhe në çdo rang të shoqënisë të jetës sonë, sa e dëshmojmë dhe sa është i prekshëm ky islam të dashmit e mi, që të mos ngelet thjesht ideja e islamit, ajo çfarë rrezatojnë disa institucione e disa njerëz të cunguar e me paterica, por të bëhet islami ai që në fakt ka ardhur nga Zoti i gjithësisë për të dëshmuar si mëshirë për të gjithë botrat. Të dashurit e mi, në Damask, një dijetar i madh, dhe me këtë të përfundoj mesazhin e kësaj dite, dijetari i shuar edhe muhadithi i famshëm Bedruddin al-Hasani, rahmet past, shkoj të kërkonte ndihmë tek një biznesmen i famshëm dhe i madh për nxënësit e tij, për muhaxhirët, për kërkuesit e dijes. Dhe biznesmeni e fyu. I tha, ka marrë kërkoj diçka për i Zotit. Zoti ty të ka dhënë, Zoti të ka begatu. Edhe besoj se ti ke mundësi me i ndihmu këtë student, ata patjetër. Ma jep dorën në të jep. Dhe hoxha e zgjati dorën dhe ky biznesmeni bani një veprim të ulët. Nxori diçka nga goja e tij, çon sa them në dorën e hoxhës. Hasbi Allahu ni'am al-wakil. Hoxha e pa dorën dhe e fshinu për gjypen e tij, tha, "Dakor, kjo është për mua. Po për Allahun dhe kërkuesit e dijes." Aha. Po për Allahun dhe kërkuesit e dijes. Edhe un po pyes. Po për Allahun e për të mirën e këtij vendi edhe kësaj shoqënie, e për të mirën e këtij islami, për të sotmen dhe të ardhmen, e kombit ton, e tokës ton, e Shqipnisë ton, çfarë? Dhe kjo është një pyetje që duhet me drejtu vetes, e duhet me drejtu edhe opinionistëve,
e politikanëve, e gazetarëve, gjithë atyre që gjatë këtyre 30 viteve na kanë shurdhu veshët me propagandën e tyre të shturur gjojnë e emër të lirisë kundër këti islami dhe e zhvillimit të ti, që ngelet gjithësësi një diell i madh, që vetë se rrezaton, që vetë se përhapet, që vetë se është kthyr në ushqim për ata qindra e mira, djemë të ri dhe vajzat e reja, që dëshmuan dashninë dhe lidhjen e tyre me këtë Kur'an dhe me këtë islam, gjatë këtij muaji të mallëndshëm të Ramazanit, në ditën e Bajramit, dhe vazhdojnë të dëshmojnë ditë pas dite e moment pas momenti. Prandaj të dashurit e mi, ne sa herë që qetësia edhe bukuria dhe atmosfera shpirtënore e muajve të shenjtë, e ditëve të bukura e atmosferës fetare e fetarizmit të shëndosh, preket nga cytje të ndryshme, të quajmë dërmend personin që pyeti dijetarin në madh në lidhje me pastërtinë e bishtit të qenit. Allahu ju dashur.